Do praja e madhe gjendet pravarsisht 5 km larg Lipjanit dhe 20 km larg Prishtinës. Mbi 500 shtëpi të ndërtuara i japin qëndrëri fshatit. Autoritetet komunale kanë ndërtuar rrugët në fshat, pastaj kanë rregulluar jetën e kanalizimit. Sistemi ujësiesit është në përfundim me sipër. Banorët merren kryesisht me bujqësi dhe blegtori, kafer, me që kanë mbjellur mbi 50 hektar me grur. Valla, unë mendoj që kushtet ka mjaft, fal komunës na kanë ndihmuar për shumë sene këtu, për shembull me infrastrukturë. Rrugët janë, kanalizim ka, ujësjellësive që është në proces, është u punu. Ma në fund është bëhë dhe një rrugë tjetër që në lidhë kështë me fshatë këni me magure. Menaj që është shumë mirë. S'ka vend për shpërnë gullin që të? Jo, s'ka dhe arsye dhe vend, s'ka arsye, pse këtu janë krejtë dhe kryesisht nuk shpërnë gullin. Edhe banorët tjerë flasin për sukseset në fshat. Ambulanca, shitorët e shumta dhe zhurmë e nxënësve që udhëtojnë çdo ditë nga Dobraja deri në Lipjanë e Prishtinë e bëjnë atraktive jetën në fshat. Punon edhe mjeku në ambulancën e Dobrajës. Dobrajt modhe e tuhet mirë, katulli si katulli që janë mirë në me veti, rrim që të më një fa kafe, ekip që ka pak, me bëjësi. Keni rruga të një asfalt? Po, rruga kena, shitore kena, të në të mirë atë Allah, visë punësimi është i dëptë. Në tjetër sanë së më di... Bujësia, përnu e tu, asë një plomë nuk jetë pa u përnu, këtë përnu e tu ka përgjësi, ngronë kalamoj së të shonë. Ta që ka njësë me do arra, do pëmpi, mjëllin, do mjedra, po shkonë për pjetë, tu përparu ka tu një. Rrugë kena, bo, ujë s'kena. Këta kanë po do të ceva, së përpunojnë. Nuk është në regullë. Kena ujtë bunorit, po dos pijet dhe dos pijet. A keni shkolla, a keni kushtë? Shkollën e kena atje, në altë, e kena abodhontën, njerë mjeku, zdo ditë. Edhe, mbona të të në shkumi morë, në Lipjanë, dhe pare me paguë. Shkolla e fshatit me 600 nxënës po krijon kushte për rrjedhën e procesit mësimor. Ditë më parë është rregulluar nxemja qendrore në shkollë, kurse me mjetet e komunës është ndërtuar palestra sportive mjaft moderne për nxënës. Tani kemi filluar me një nxemje qendrore që nga buxheti komunal e kanë bënë një investim bukur të mirë, e kemi bënë një aneks shkollës këtu. Mandej kemi marrë edhe sallën e dëkatës fizike, besoj që edhe në për klasë një mënëbajtje dhe zhvillimit procesit mësimor po bëhet sazat kushtet që i kemë mjaft mirë. Në këtë fshat funksionon edhe ndërmarja e bujqësore. Ndërmarja ka potencial për të luajtur një rol të madh në prodhimin e drithrave kryesisht për tregun e Kosovës, e cila momentalisht karakterizohet me import të tyre me një mesatare të konsumit prej 50% të grurit, 60-70% të mislit. Përndryshe kanë përfunduar punimet edhe në ndërtimin e shtratit të lumit në Dobrajt të Madhe të Lipjanit, një lum deri tash me erëra kundërmuese dhe me ndikime të këqija në shëndetin e banorëve.